Këtë ditë më shkruajnë shumë fansat Luizit, jam shumë e kënaqur për këtë. Dua t'i falenderoj gjithë sepse më sjellin një malë me mesazhe. Edhe jam e lumtur që edhe pse mbështesin Luizin dhe janë fanatik të tij, kanë filluar të më duan dhe të më kuptojnë dhe mua më në fund dhe lojën që kam pas bërë unë aty brenda. Sepse ndryshe nuk do funksiononte. Një përqafim. Shumë faleminderit që më keni mbështetur dhe mua që kur kam dalë më keni dërguar shumë dashuri, shumë mesazhe, shumë përqafime. Faleminderit. Çdo ditë më shkruajnë shumë fansat Luizit, jam shumë e kënaqur për këtë. Dua t'i falenderoj gjithë sepse më sjellin një malë me mesazhe. Edhe jam e lumtur që edhe pse mbështesin Luizin dhe janë fanatik të tij, kanë filluar të më duan dhe të më kuptojnë dhe mua më në fund dhe lojën që kam pas bërë unë aty brenda. Sepse ndryshe nuk do funksiononte. Një përqafim. Shumë faleminderit që më keni mbështetur dhe mua që kur kam dalë më keni dërguar shumë dashuri, shumë mesazhe, shumë përqafime. Faleminderit. Shkruajnë shumë fansat Luizit, jam shumë e kënaqur për këtë. Dua t'i falenderoj gjithë sepse më sjellin